Esmeralda, tash, po, e kem një situatë mjaft interesante sot, sepse përputhen disa lloj aktiviteteve. Duke besuar që politika nuk është rastësi, por gjithçka planifikuan, këto raportimet e djeshme në Senatin Amerikan, por edhe vetimi i sotshëm, i vetëm një kryetari të Mitrovicës Veriore, Erdin Atiç, nga Lëvizja Vetëmendosje, natyrisht që me krejt këto kërkesa, po sa qërisht aleatit të kryesor Amerikan, ambasadorit Hovinier, për përmbajtje dhe mos eskalim të situatës me ndojak të dhunës, tregon që ky proces ashtu kështu prej fillimit nuk ka qenë i lehtë. Procesi gjerjeve, procesi i rruga legale. Natyrisht që situata në Mitrovicën Veriore sot nuk pritet të acarohet për arsye krejt teknike, do të thotë ndërtesa e kuvendit komunal në Mitrovicën Veriore është projekt i Bashkimit Evropian dhe si e tillë është, ta themi kështu kushtimisht, mjaft në sovranitet dhe në kontrol tonin të Republikës së Kosovës për të realizuar detyrat në objektin përkatës. Pra, nëse e kuptova nga deklarata, shqetësimi ishte që të mos futej me forcë nëse ajo është e bllokuar. Ju thoni që ajo është ka akses kushdo që doj të futet në atë godinë. Po. Do ta kuptojmë situatën reale si ndodh në veri. Po, në komunat, prandaj në tri komunat tjera veriore, dhe Posavić, Zubin Potok dhe Zveçan, objektet komunale të ndërtesës të kuvendit komunal janë shfrytzuar nga tani të dorëhequrit kryetar komunash, procesi është gjysmë integrim, një sym i mbyllur në proces të integrimit ndaj listës sërve dhe atyre ish strukturave paralele me amnestin, dhe mjaft është e komplikuar në këto tri komunat, prandaj ekziston potenciali lokali i eskalimit, dhe shifet që tani në vazhden e nevojës për një stabilitet dhe për mos hapje të fronteve të reja konfliktuale, posaçërisht pas luftës në Ukrainë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatë të tjerë perëndimor të Kosovës dhe të regionit nuk dëshirojnë posaçërisht eskalim apo të kalim krizën në këtë aspekt. Dhe çfarë ndodh tashmë? Se e kuptojmë ne ata nuk duan, prandaj është rëndësishme nga qendrimi, po nga çfarë. Me sa duket, domethënë nuk do të bëhet betimi, të paktën për një kohë të pacaktuar. Po, do të vazhdojmë me tentativën për të vetuar, apo mund të shkojmë edhe në zgjedhje të tjera sërish në veri? Me atë sa shqipet nga deklaratat e pushtetarëve kosovar, kryeministit Kurti dhe të tjerëve, ministrit të punëve të brendshme dhe për institucioneve tjera relevante, KQZ-ja, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe këto tjera, shqipet që ka qëllim të qartë kësaj qeverie të shkojë deri në fund me procesin e legalizimit, do thotë pas organizimit të zgjedhjeve, mungesës së konflikteve, menaxhimit të mjaft efikas të policisë së Kosovës të procesit zgjedhor atje, sado që ai nuk ishte me pjesëmarrje të madhe, ishte i sabotuar, respektivisht bojkotuar nga sërbët lokal. Gjithsesi, ky betim i sotshëm i njërit nga kryetarët e komunave të Mitrovicës Veriore, do thotë në këtë rast, nuk duhet parë si diçka jashtëzakonshme, sepse nuk besoj që është në interesin e Serbisë, në këtë rast zotit Vučić, pasi ka një miting të madh në Beograd të planifikuar me 26 të këtij muaji.